Në konferencën Gruaja Streha e Familjes, Century 21 Albania, trajtoi temat e fuqizimit të rolit të gruas në menaxhimin e industrisë së paluajshme, si dhe fuqizimin ekonomik të gruas shqiptare përmes pronës. Eventi veçantë bëri bashkë profesionistët më influencuese të industrisë imobiliare jo vetëm, ku në fokus ishin leadershipi, inspirimi, promovimi dhe fuqizimi grave dhe vajzave në këtë fushë. Në kuadër të përgjegjësisë sociale, Century 21 Albania vazhdimisht kanë mbështetur zhvillimin dhe fuqizimin e gruas, duke e përkrahur dhe promovuar karrierat e tyre. Një pjesë e madhe grave dhe vajzave janë në poste drejtuese, ndërsa konsulentet imobiliare kanë shkëlqyer në krahasim me konkurentet. Statistika tregon se 40% e punonjësve janë gra dhe vajza, duke zvogëluar gjithnjë më shumë hendekun gjinor. E pranishme në treg prej 15 viteve, Century 21 Albania operon në 38 zyra në gjithë Shqipërinë. Në pjesën e parë të konferencës, disa prej grave më të suksesshme të rjetit lider të industrisë së paluajtshme në Shqipëri, Century 21 Albania, ndan me të ftuarat eksperiencën, sfidat dhe rrugtimin e tyre në një industri që ka qenë historikisht e dominuar prej burrave. Profesore Edith Bregu, Arlinda Kore, Adelina Mahmutaj dhe Fiorina Çekani në moderimin e Kristina Papajani folën mbi sfidat e të qenit pjesë e kësaj industrie ku theksuan mbështetjen dhe fuqizimin e jashtëzakonshëm që kanë gjetur si pjesë e rjetit Century 21 Albania. Kemi trajnuar me qindra vajza që sot japin kontributin e tyre shumë të vyer në biznesin dhe në shoqërinë shqiptare, janë ambasadoret më të mira të kulturës së punës pranë Century 21 Albania. Menaxhoja një zyrë të gjithën, në një zyrë të dominuar vetëm nga agjent meshkuj. Industria gjithmonë ka patur nevojë për atë prekjen femërore. Vajzat janë empatike, mund të kuptojnë goxha më shumë kërkesat e klientëve. Janë elastike, mund të jenë goxha më të zhdërvjellta në marrëdhënie. Dhe kjo patjetër që na bën ne shumë herë më të forta, duke patur parasysh që kemi një treg të dominuar nga meshkuj. Mes negociatave të forta, kam arritur të zbuz dhe ato klient bura me vit dhe experience biznes, kemi qenë ambientin e dur. Pra, Century 21 Albania gjithmon ka frymzuar goca, ka afruar goca dhe i ka përqafuar ato të sukseshme dhe i ka mbajtur fort. Kishim filluar të bëheshin nga menaxhere, nga drejtuese, në investitore, për veten e vetë. Dhe thash, okej, më duhet dhe mua të bëj investimin e parë të jetës time, kompani e cila më priti dhe më dha të gjithë elementet e dur për ta përforcuar më shumë suksesin tim. Pjesëmarrëse në panelin e dytë të konferencës moderuar nga zonja Juri Vila ishte edhe drejtoresha e strehimit social në Bashkinë Tiranë Edina Rokaj, e cila preku programet e strehimit ku në fokus kanë gratë dhe vajzat në vështirësi. Sa ka që zonja Antonela Ako, kryetare dhomës ekonomike të gruas, foli për politikat më urgjente për fuqizimin e rolit ekonomik të gruas. Mëtej Rudina Murati, Elena Balliu dhe Klodiana Ajazi diskutuan për mundësitë e sistemit bankar, për fuqizimin dhe kreditimin e grave, si të prekën një temë të mpretë, duke thonë se vetëm 19% e grave në vend zotrojnë sot prona. U diskutua edhe për faktorin fuqizues që ka prona në emancipimin e grave, që do të sillte edhe emancipim ekonomik të gjithë shoqërisë shqiptare.